nuk ka asnjë varësi të tillë. Do të mundësuar korniza e votës së diasporës që njerëzit të shprehin interes e të regjistrohen për të votuar. Pra është mbrapsht realisht urdhri ajo se thua ajo rregull që propozon kryeministri. Tani mënyra më e mirë për ta bërë këtë votim është gjykimin ton ajo që aplikon pjesa më e madhe e vendeve të botës. Janë tre mundësi kryesore, pra kemi mundësinë e votimit fizik nëpër selitë diplomatike, kemi mundësinë e votimit elektronik, kemi dhe mundësinë e votimit me post apo dhe mundësi katërt që quhet votimi hibrid, pra një bashkim i këtyre mënyrave. Në studimet tona, si devize që kemi 4 vjet që merremi me këtë punë, edhe si palë fituese në gjykatën kushtetuese. Po, pikërisht prandaj. Po. Po, në gjykimin ton, mënyra më si thua, që i përmbush ato parametrat e provuara nga vendet e tjera të botës është mënyra klasike me post, sepse ne kemi parë që votimi elektronik sot për shkak të flasim Arber aplikohet vetëm gjithsesi vetëm në një vend të botës, vetëm në Estoni. Pra imagjinoni vende të zhvilluara, Gjermania, Shqipëria e tjera nuk aplikojnë për shkak të dyshimeve që kanë për ndërhyrjet e sistem. Votimi në selit diplomatike ka probleme me natyrës tipike shqiptare do quaj unë, që është problemet e nepotizmit, problemet e partizanizmit në emrimet në për këto seli, por ka dhe probleme të tjera e natyrës gjeografike. Pra ne kemi për shkak një ambasad për gjithë Kanadën. Po Kanada është 5 orë gjysmë avion nga cepi në cep. Pra i bëjnë njerëzit të ndërmarrin një udhtim që do të ishte gati e sa për shkuar në Shqipëri. Kështu që krijon probleme së natyrë. Pra ne gjykojmë që mundësimi i votimit me posi aplikohet sot gjithsesi Kosovë për shkakun që është një sistem i afërt, është mënyra më pranueshme. A ka mangësi e padyshim që ka? A ka dyshime e padyshim që ka? Por ne besojmë që duhet filluar diku dhe me përmbushjen e disa elementeve bazë të sigurisë për të garantuar këtë proces, mendojmë që është realizueshëm dhe është një proces i cili do i hapë rrugën gjykimit tonë për shkak të potencialit të madh që ka diaspora dhe hapë rrugën edhe ndryshimeve pozitive në vend të raport me politikën.